rhythm, the rebel. Styles upon styles upon styles, I got several. Born to be wild, cause I live like a dead devil. Live it up, hit him up, that's a scenario. Tupac, I get around like a merry-go. Rooftop, I am on top of the pedestal. Flu shot, I am so sick, I need medical. Rooftop, I learned that shit down in Mexico. This is the rhythm of the night. Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos. Bravo, Vajza! Bravo, të kuqe, si mola! Oh, m'falë! E prishe, e prishe! E prishe! E prisha, more, e prisha! Si e kalovi, mirë qapë! Si qeka, përpërsyllim, përpërsyllim! Si qeka, qeka kështë të amonë! E, mi mërë përshëndetje! Si e keni i shpuar, mi e keni i shpuar! Shqipria, Konfuci! E, veqi ka të kongën tonë, veqi këtë dhe... Ate që, u që ditë gjithë dinjojë! Nisi dritat, nisi për dritat! Jo, jo mërë gjerë, kush të aboni lalë të aboni menja, atë e mërë dhije. Atere, kënga do tjetë kështu. Kënga do tjetë kështu. E ka të zonë se nga ardita. E da heng, jepi dhe... A, qere, do tjetë kënë nga këshu. O, moj Shqipri, murin të aprisha, se mu më thonë, nuk është Saliberisha, se janë këta tje që e bongë të vend një halët madhe. Pikërish në vëndi që duhet ishte ligji, duhet ishte kushtetuta, që gjukata kushtetuese, aty e kanë bomër, nuk e dimër si mund e që kjo punë. Pra, Kusi. Arta Vorpsi, apo Marsida Gjafetlari? Marsita. Një sekund. Gjdo një gjashmëri me personin në fjallin shërë asësore. Marsita. Ta që, më falj, Marsita është që është emëroj meta apo këtatë parlamentit? Nuk kanë që, Marsita. E në përsi u përmë, një sekund. E keni parasysh o kalamaja dhe ju baba dhe mama, atë lojnë me karriken që... Janë, është një karrike dhe zihen dy veta kushte e kapi. Sa të marroj muzika, do unë e pjone. E keni parasysh? Ja, këshu jemi ka të njëzër. Arta Masita. Atere, nuk e di se këto kush do vendoset, po unë dhe e majtë duke rriken. Le të vitë të unët kush është me e shkata. Ma përqet. Urdo, qëke, ha, qëke. Alo? Masita. Qiko? Se vërtet mund të ullet Marsita, po mos aroni që dhe zonja Arta... Da sot asistente a produksion ke arrut thush mi mbrëma. Ha, nuk kam thush mi mbrëma dhe përshëndetje, mi se vini, sonde me sonde në klan. Haj, mi mbrëma. Si e ka gjove, mi mjetë që mbohet, oke. Ma vini që ma vune ka rikën si tyrë. Marsita, s'posto i qik pas halla. Marsita, a fali qik... Marsita dhe Arta, në fali pak, oke. Që që aminon, këtë në mishë. Në duke shikore grita me gjithë Marsita. Si e botë të venë kështu, ma. Yllë dhe keni bo. E, me gjithë atë. Vajshdoni, vajshdoni. Në faktë, sot paradite me kolegun, Gentjani këtë rast, po flisnim për bërë një historik të vogël të këti vëndi. Ikën nga parlamentit, deputetit dhe pëdës dhe erdhen në lista ca njërës fjo përëndi e madhe. Se? Një sekonda që më macaro më gjumë. Që më vjen në keq që kam bërë vite shkollë, apo kam lezu dhe një liber dhe. Po si para gjitha. Pas këm gjen një koqë e kanari më jau. Sepse tre jeta, tre gojë që në parlament mund t'jesh edhe t'i shkollë e pak. Në! Po kundër. E, një kjo. Fakti që s'di të lezojnë, mos i para gj Iku e hoqën nga politika i Lirmedën e vunë në presidencë, është u interesot e këtyre, dhe jasë që ndodhi. Ose Anasjetas, u bët ju kryetar, parlamenti e kryeministra e gjëra, dhe bët të dhe një qamur të madhë. Mua më përqenë. Pikërish aty që është gjykata kushtetuese. Së përvi këtë të themë se është faj i Medës, apo i Ramës. Ore, a kemi jetu pa gjykata kushtetuese dhe i tashin? Sma gjithi gjë! Sma nga gjithër që Na mere se për mështë Sandri ndorë, thot të dhe... Mere, futu mere. Futu mere. Ma gjiro pak të quni, ma gjiro pak... Pra pa uniform në klanë të gjimë punë. Oke, s'ka problem. Oke,
A hengun mos ta hiqni. Erë të dhënë mos ta hiqni. Hajde. Sonda nga ardita me vërdet. Pari, po qaj jasper... bajra këtaj. Pari, o qaj mafia. Mafia. Që krejti kalli. Qaj... A shë si kemi gonë, bajra këtari, mafia, ndizi qatë të drita. Qaj mafia. Voja me drita gjatë, arzoj tjetëri rrungë. Atere, atere, atere. Pikëri sot, paradites nuk e di nëse e gjeni më re. Plasi. Po gjakra do ndezën. Plasi. E atë erë? Plasi, u hoqen kanatjera. O të gjërojnë në mirën sapet. U hoqen bluzat, unë ty të... unë të morë shpirëmi. Luli, luli sot. Në takime të sapë... Me fermer. Fermer atje një të përvesh, prit fermer, se përdo një laf, luli fillon. Api blokur. Jo, jo, prej një që ka pa blokur. Përvesh mong, përvesh mong. Tregomi sinqer. Ajo biseda para caditëve me peshkatarët e Durrësit ishte i soj si biseda që ka bërë Rama me peshkatarët e Shëngjinit ditën e tretë. E vërtetë, shikoj. I soj. Luli është duke nasën do t'i solucionojmë. Lu, shikoj një sekond. Luli taksat. Dhe jo këtu. Luli është duke paça boni Rama tha po i bëj dhon. Ndërkohë që repeat. E, më duhet ta them se nuk më mban goja dogan. Luli pse nuk ishte atë ditë ke protesta e Astirit? Që ishte motivimi ti kryesor. Po ka marrë rrugët atë dheut, po çfarë? Jo, kam gjithë një që ka thotë, Lula, mos dil ti këtu se do. Me ka marrë rrugët atë dheut, çfarë lidhje ka? Hajde moje shiret. Po dhe ziqa to drita se qipna se prita. Mua, mua mi ndëruar, më vjen si njëri keq për veten. Për fëmijën tim, për familjen time, më vjen keq dhe për ju. Që manaxhojmë nga ca njerëz që duket sikur janë armiq me njëri tjetrin, po duhen aq shumë sa që dyshoj që duhen jo. Nuk puthen dhe në buz. Duhen okay. Jo, ha. Po që nuk jetojnë do të pa njëri tjetër, okay. Kjo është e sigur. Oke, okay. Sot që të mësat akademi do një presidenti Republikës dhe tha, unë të marrë shpirtin dhe, unë shpërndaj parlamentin. Ishte pastruar pushkën me vaj. Dhe një pak presidentin e Republikës. Kam një paralajmërim të fundit për gjitha ta që mendojnë se betimi Ilir Metës me dorën mbi kushtetutë si presidenti Republikës së Shqipërisë, ka qënë një proces formal apo ceremonial. Parlamenti, me një dekret shpërndajt, qeveria, me emocion mosbesimi rëzohet, presidenti, me një impeachment nga i parlament legjitim, jo nga ky, për sëri, shkarkohet nga gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë. Dhe në momentin e duhur, presidenti do i drejtohet popullit dhe gjithë botës për të mbrojtur demokracinë, për interesin e popullit shqiptar. Ema! Pjeri më të lumë të dora! E, të moshe! Bojni këtë dhe në kovë pusin! Do t'i drejtojmë popullit dhe gjithë botës! Edhe më kujtojta e kënga! Në vitin 60, e nëveri bashkë me shokë, që a përplasin në fytyrë, që diti tërë një botë! Dhe atëhere, e, të moshe atje gjithë! Do t'kërojnë mire tapet! Atëherë, papë, dhe gjithë ty t'kopjojnë! Pa, okej! Okay. Ka qenë, për ne të 60-ës, ka qenë viti ku Enveri ja plasim medhe në 61 partive, Hurshovit atje. Hurshovit, dhe Hurshovit që nga i moment filloj me Adalah në gjuhë. Jo, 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 ne, tjetë një, ne se të mësala kamerit. Aty filloj bashkimi të sovjetik pikjata që... se mori më vete gjatë ere. Pu, gjykata kushtetuese... Qa ashtë mërë kjo më burse, na kjeri bozi oksigeni më. A jetohet për të mërë burë. Gjykata kushtetuese... Kërës si aparat oksigenik, gjykata... A jetohet pa gjykata kushtetuese? Ne tregum që jetojmë dhe pa breg me nosë, jetohemi pa gjykata kushtetuese. A jetohet pa gjykata lartë? Ne na shplat cipa. E di atë historinë ati profesorit në Skrapar që... Gjithë ata nxënësit e vetë më të këqinj u bën me biznese, u bën me legë, gjithë i tha, no profesor, se nge që mburi mirë, tha. Na t'japim në një legë, tha, dhe dil, na bëjnë reklam për biznese, thuj, o, milet, sa i mirë i përshumë shetë brek. Edhe i tha, po më vjenë zorë, për si, na, profesor, tha, dil. E dollu kjo, o, milet, më fort, profesor, tha, më fort, o, milet, o, profesor, më fort, o, milet, ha, i tha, ndje dhe gjë, një kështu si të qartu, sa të plasin qipa, tha. Të ka plasur cipa, kudo në ka plasur cipa minë. Ma kjo moment është më letë. Pa kushtetuese, pa breken, breken e përkom, ku të du me dinë e fare. Hajde, të kalem ke një gjë tjetër seriote që me zi pres të diskutoj, sepse gjithmonë kujtoj Erion Krison, gigantin. Përkthyesin e mrekullueshëm, atë e birë bashkë. Në panajirin e librit, sa bukur është të shikosh ato pak shqiptarë, nuk janë aq pak se janë panajirë, po të pakten ato pak që hynë e blendin një libër etj etj. Ne quajmë atë çuni me vath atë trendin. Pa. Thjesht për të ngacmuar, po simbolika është shumë e bukur, është panajir libri.
nuk ka nevojë as për gjykatë kushtetuese, as për PPP. Për sa nuk vën 2-3 qofteri me birra, unë nuk kam për shkelmren. Nuk shkelmren po them. Po nuk vuni dy zgara korçare, o ju kam bën nuk shkelmren po them. Pik. Okej, okay, se ky vdes, për shumë tjet libri këtu. Ura e pshirëtimave dhe tonda i sa ndonë dy qofte. Pa, orda dy qofte dhe ke ura e pshirëtimave. Po që është më kjo para njërë s'ka thashi që buk, nuk ka thashi që më kjo para njërë. Njëri një pak në vëmëndje. Po kur të ish, mërësi tërshu, në raftë li kura për kërgo, atë i fshehur do t'jemo, lëndo një fjarë. Miqtë e emisionit Stop përshëndetjes, sot i kemi lënë të gjithë hallet, të gjithë punët. Kemi ardhur të pyesim njerëzit a lexojnë libra? Më ndiqni një poezi e famshme e Lazgushit thotë se nuk lexonim asun as ti. Nuk lexonte as komshia. Një libër nuk e kish në shtëpi, na mbyti ahengu e rakia. Ata ketë pas për ne vallë. 100% për ne. Ka parashikuar shumë mirë. Gëzuar plakë. Gëzuar qofsh. A thuat e këtë pas për ne val, për ne shqiptarët? Po pse jo. A? Po pse jo. Si e mendon? Ta shu e mendoj dhe unë. Drejt shu. A pas të drejt Lazgushi për këtë poezi? Po si s'ka patur Lazgushi, shkrim, një nga shkrimtarët më të mirë. Ti bëj unë i shkrejti kur t'i jetë shkrim, më të dhima që dhima. A s'pëj të më lazë me dit, shkrim e knim, hiq. Duke qenë në një popull paka shumë me diturisë përfaqësore, më të shtonë fakti mos leximit librit. Librat në shumë raste këtu në Panajer blien për dekor. Vetëm kur lexohet libri, ndoshta nuk ikën edhe njerëzit për Shqipëri. Ma sillu pak se dua të shoh nga afër. Hello. Krejt pa pas akut kokën kur kam qenë deri. Çdo gjë që lexohet pak të lënë në kokë. Shtëpia që s'ka një libër është kasolle. Ne kemi një çik nostalgji për romanin e vjetër. Zweikon të... Libri është një dokument i rëndësishëm që t'jep horizont. Të pasuron dhjet. Qa libri është kjo? Kjo është libri për Skënderbeun. Edhe me këtë mburëm i ne. Unë libri është kryesori. Është para kinemas, para pikturës, para muzikës. Është që formë shumë njëri ju. Sa ka shkuar kilia libri që na mbytën me këto të shmi me këto? 4 mlek ishte kilia patateve dhe qa më mbeti me ndovar bria në i libri. Ta një qa më sugjeron ty? Qa me ndonë? Klasikët. Klasikët, o? Po. Për pjesën e diplomës më duhet për autizmin e Edmond Tupjes. Di gjë ku mund të gjej poezitë e kujtim Gjuzit? Kena Stradini. Kena Stradini. Iko gjë librin, iko përdo dhe gjë librin. Më shumë like në Instagram me, por postosh një foto me libër apo një foto nga plazhi, duke marrë rreze, duke luer trupin me vajra, me gjërëra. Do më dhe më po të kapësh trupin tim, ti është sigur që do marrë është më shumë. Po, a të se dim ne? Më shumë like me një librë, se sa me. Normal që nga plazhi. Merë më shumë like, o? Po. Nga plazhi, normal. Nga plazhi, jo? Normal. Në Shqipëri nga kafja nga plazhi. Kështu funksionon? Ka edhe njërës që si preferojnë ato foto. Varet. Po për qa blinë libra kod, pre? Sepse është më bukur të lexosh se sa të argjosh kohën Instagram. Në kohët e sotme, në fakt, gjërat janë shumë kollaj për mos lexuar. Por, i marim të gatshme. Por, po të lexosh, është magji. Qa bëm pa nejë? Shikoj libra. Po, i ko gocë ato leg, ble në i qanta, api në i kafe. Jo, s'ka si libra. Qantat me shumit si kam, por besoj se libra është akoma me i vlefshëm. Qantave i ikën vlera pas një farkoj, kurse librave jo. Ashtu, a? Po, i kam baruar gjitha ato punën. Në dhe nga për bler libra? Po. Po. Në të mbytën me këto të shmimet, shumë të shtrejsh. Shumë të shmimet, do me thënë mora një libër të këto atje Turkit, 13.000. Në vetëm që më furnizoj me bitë. Bravo! A, moj Tiran, moj Tiran. Si thaj, brënda në Tiran, tha. Edhe se pra filloj kot. Spitali? Atje u vranje Malsafa, këtu kushtetuesia, këtu Panairi, këtu PPP-ja, këtu semafori, këtu bajta. Do të jesh i bindur për gjë. Ne këtë mozaik do ta çojmë deri në fund. Patjetër që po. Pasi ti kemi ngjitur dhe copën e fundit. Pastaj do hyjnë kombet e bashkuara, do zgjidhin e gjë. Jo, aty pastaj do hyjnë njëri në fundit vajë ngjelen. Do zbarkoj anglezi. Do i boja atë dhe
Le të ngjelen bukuroshja shqiptare pasaj. Kur t'jelon të fundit, do zbarkoj anglezin himarë dhe ta zgjidhë këtë jonë. Joni marë, joni në kakome, në kakome. Atere e këthejmi vetëm pas pak. Në fakt, kjo vënd ka shumë probleme. Po pëpësht, tender, ashtë abuzime, vjedhje, kujtë dhjumë që farë gjithë tjetër. Kur nuk e kemi jedhur sytë nga këto koncesionarët, nga këta të huajt, që vijnë të marim pasërit tona, marim vlerat tona, dhe jo vetëm që i që në rënim dhe nuk i besojnë atë që duhet, por në bëjnë dhe si këshu si ustalar, i që me rakë birin gji, s'na paguin as taksat që kanë shtetë. Ne shqiptarëve këshu. Ne. I lëmë ne të huajt ikin pa pagu taksat, i lëmë ne, pa i lëmë. Kjo nuk është e vërtet. E ti i mërë zoti kryeministër, s'le të qarë. Qëndro, i thuaj të qëndroj pak para ekranit. Qëndro pak para ekranit. A ma deta që se kena punë, burma të shqipaj. I thuj dikuj aty në shpi të tafshejnë telekomandës. Nuk është e vërtet. Po është e vërtet. Po të zemë gjështë e vërtet, po më të zemë gjështë në telefon të shumë. Gjotu, e mos më thuj mu unë mërë ndenë aty se më qëmene. Ja, i në veda, më shkatrove, unë mërë da. Se ti e dikis a bëj lafin dysh, ok, se filo, Qëndroni aty. Up, up, up. Alo. Nuk është e vërtet. E di, e di. Ndro kanal, qoj e ke klam plusi. është e vërtet që më Basha. Basha, thash, basha. Ok, të mos alagatëmi, qëndroni aty. Telefononi në 022 20 88 88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.